Kam nis shumë mesazhe t'i marri kërcënuese nga njerëz të Jozit, që për mua është diçka e papranueshme. Arti nuk ka lidhje dhe sporti nuk ka lidhje me kërcënime, me gjërat të kota, do thotë fjalë të kota. Atë që ka bërë Jozi, me plot respektin që kam për familjen e tij, atë që ka bërë Jozefin Marku brëm, është e papranueshme, është turp, jazëk i koft, haram i koft, çdo çka buka ime e buka e tërë shqiptarëve të Kosovës, edhe të Shqipërisë, edhe të Preshevës, Medvegjës, e kudo që janë. Do më thënë, atë që ka bërë nuk është mirë. E posaçërisht marrë qoftë Laertit edhe Rozanës, të cilët e kam pas një bindje pozitive, njerëz të ngritur të shtresës së lartë, por dje nuk kanë reaguar fare hiç përpos Gertës dhe Eglit, të cilët kanë reaguar menjëherë. Do thotë, kjo është turp.